thonë që kështu mësymë një, unë nuk e lëmoj mo. Për mu je njeri keq, je pis, je rrenc, s'ka njeri që rren shpejt më shumë se s'ka. Edhe ja thon n'ftyrë, unë e kum pa, kam x, x, x situata që kum zonë të rrejt. Unë jem ardhë pak ma vonë, e di edhe që ka rrejt edhe atëherë, po ato nuk i foli unë. Thash ti, thash e ke përdori, thash atë qikë, thash ti, thash e ke përdori Selinin për interesat e tua. Je të e ullë atë qikë dhe ke, je të e ullë dhe ke që je të ullë, bësha nuk jem të e ullën atë qikë, s'jem të e ullën e. Ti e ke përdorë atë qikë, ti e ke nisë një debat me dikën edhe ke ecë, e ke lënë aton të, ajo hi jo met në të. Thash ti ke nejtë, ke këshyrë. Thash diskutimin ma të mëdhaja, thash ti ka bo Selini ty. Thash se ke bo vetë ti. Thash ti kitë që ki me folë për Big Brother, thash ti ki me folë për Big Brother si qatë njeri që ke majtë ngat e ke qitë. Thash e njëjtë sen ke dosh ma bo dhe mu. Thash majtë afër, thash dhe më më qitë. Thash po kjo me dhe mu nuk të ka dhesë. Këtë ka dhesë me qikat, thash se ty të shkon muhabeti me qikat. Something wrong? Well.